Gjendja me COVID-19 në Gjilan është e qetë për kundër rasteve në rritje të infektuarve në vend. Drejtori Spitalit të Vërgjithshëm të Gjilanit, Arsim Emini, njoftoi se aktualisht nuk është asnjë pacient i shtrirë me këtë virus, gjersa foli për gjendjen e përgjithshme. Mentalisht nuk kemi të shtrirë asnjë pacient me COVID-19. Ditën e djeshme kemi pasur një pacient, ashtu është raportuar që kemi pasur një pacient i cili me testin rapid ka dal pozitiv, sot pritet të konfirmohet me testin PCR, edhe shohim tutje si do bëhet me atë pacient. Për ndryshe, ka mbi 2 muaj që nuk kemi pacient në spitalin tonë, pacient të shtrirë me COVID. Emini tregon se ka patur val më të madhe të pacientëve me gripin sezonal, kurse tha se gjendja u menaxhua në pothuajse të gjitha repartet e spitalit. Kemi pas edhe grip sezonal, për atë edhe kemi pas një numër të madh të pacientëve të cilët kanë kërkuar ndihmë, sidomos në repartet e infektivës, në repartin e emergjencës dhe në repartin e pediatrisë. Gjë që ka bërë që ambulancat e këtyre repartëve të jenë të ngarkuara në këta muajt e fundit, mirë po numri i të shtrirëve në spital ka qenë relativisht i vogël. Dhe tash është në rënje e si për numri i pacientëve me grip sezonal. Anesteziologu Arsim Emini, drejtori i spitalit, teksoi se numri i njëjt i pacientëve u shënuan edhe në këtë fund vit, kurse natën e ndërrimit të motmoteve kishte disa pacient me lëndime të lehta me fishek zjarre, të cilët u trajtuan në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit. Atë natë ka ndodhur vetëm një aksident trafiku me disa të lënduar dhe nuk ka pasur asnjë transferim për në ÇKUK.